Berisha thot skapi. Shiko tani, Berisha është politikani që ka bërë epokën e vet, ka një bilanc që sigurisht nuk e ka si te Edi Rama, se Edi Rama është me bilancin është si ato tre pikshat e basketbolit që bënte kur ishte basketbolist, por ne mund të themi që këto 30 vite ose deri pak para viteve, para 5-10 viteve ka qenë epoka e Sali Berishës dhe Berisha ka i merit jashtëzakonshme në Shqipërinë e post-90-s. Por nuk i shkon një politikani si Berisha, që ka qenë 2 herë president, 2 herë kryeministër me mandate, që të shpërfilli një prokurori dhe një gjykat. Unë nuk shkoj atje. Do të thënë, kjo për shembull unë vetë nuk e prisja një vitin 2023 Berisha të shpërfillte një institucion të drejtësisë. Berisha duhet shkoj atje dhe të përballet dhe të tregoj që vetë ai dhëndri janë të pafajshëm dhe bateritë i harxhoi atje, po jo Berisha thotë që unë spyes për spak dhe e kam thënë edhe një herë tjetër që nxjerr kushtetutën. Kë kushtetut? Kushtetutën që ai s'e ka votuar. E dini ju thimi që Berisha nuk e njeh kushtetutën? Qofse ju do kërkoni në arkivat. Po, 98, po. 98, nuk e ka njohur, po. Por nuk është njohur dhe nuk është votuar nga antarësia e Partisë Demokratike. Me vendim të Partisë Demokratike, ajo kushtetutë nuk është votuar. Tani këtu nuk ka nevojë të bëj Berisha politik dhe të përzihej pasaj çështjen e vet me atë të Partisë Demokratike. Nuk fiton Partia Demokratike nga përzierja e çështjes. Unë, me mendimin tim modest, them që baterit Berisha duhet i harxojmë gjykat për të dalë veti pa fashën bashkë me dhëndrin e ti. Jo të harxojmë baterit që ta interferoj çështjen me Partinë Demokratike dhe me atë gjendje që është Partia Demokratike pasaj që as të motivon, as të frymëzon, as të gjë, do të thonë aty ngatrohen shumë probleme. Kjo nuk do të thotë që majoranca është engjëlli, e thashë. Po, rikthehemi te PS-ja, po. Rikthehemi te PS-ja për rastin Beqaj dhe çfarë ndikimi do të ketë kjo, nëse do ketë ndikim. Se nëse referohemi shkuarës, nuk ka pasur asnjë ndikim gjithë personazhet e shuar që kanë përfunduar në SPAK. Nuk ka pasur ndikim në rezultatet e zgjedhjeve dhe kjo është e vërtetë që thua. Por në opinionin publik, në opinionin e atyre që japin opinion, të gazetarëve, të analizëve, të një komuniteti ton që pa diskutim që nuk është i vogël, dhe në opinionin e asaj zonës gri, se ajo zona gri është zona më e bukur e gjithë shoqërisë tonë tani, nuk është militanti, se ti s'ke nevojë madje edhe në studio, mua vjen keq thimi ta them që ti që kur i fton dikë, thua që ky është me PS-n, ky është me PD-n. Ky do mbroj PS-n, ky do mbroj PD-n. Domethënë, ne duhet t'i ngrim lapidar pjesës gri. Dhe